Ta pyes pak edhe zotin Vokshi, jemi në një situatë ku folëm pak edhe për protestat. Më përpara është dhe cilësuar se një lloj lufte civile brenda Serbisë, për shkak se protestat u bën masive, nga protestat studentore nuk kishin më të tilla, po u bën protestat e qytetarëve, morën edhe një lloj forme masive, duke bllokuar dhe sheshat kryesore, duke bllokuar qytetet, madje për 24 orë kemi parë dhe zonat kryesore të Serbisë duke u bllokuar. Mendoni që është një moment i rëndësishëm dhe për politikën serbe, për një ndryshim të mënyrës se si ajo ka funksionuar deri më tani dhe sigurisht në raport edhe me Kosovën? Si fillim duhet të sqarojmë diçka, duhet të themi se çfarë kërkon Serbia në rajon. Pra cilat janë objektivat e shtetit serb në rajonin e Ballkanit për të mundur të analizojmë më me lehtësi. Ambicjet e serbëve për të qenë dominues të Ballkanit kanë lindur pa qenë aleat Serbia me Rusinë. Pra nuk është se Rusia ka prodhuar ato ambicjet serbe për të dominuar në Ballkan. Ato kanë lindur qysh kur Serbia ka qenë aleate me Austrinë para vitit 1903, sepse vetëm në vitin 1903 Serbia është bërë aleate me Rusinë, pas atentatit dhe të vrasjes së familjes mbretërore, e cila ishte pro-Austrisë, dhe gjatë gjithë kësaj kohe Serbia ka negociuar me atë që ka qenë fuqia e madhe për momentin, dikur me Francën dhe me Britaninë e madhe, dhe sot kërkon të negocioj dhe të rinegocioj me Shtetet e Bashkuara për të mundur të marrë diçka në Ballkan, për të mundur ta revizionoj rolin e saj politik dhe ekonomik në Ballkan. Kjo është dhe arsyeja që presidenti Trump pritet mirë në Serbi, nga politikanët serb dhe nga njerëzit brenda Serbisë, sepse mendojnë se me presidentin Trump mund ta rinegociojnë rolin e Serbisë dhe ta revizionojnë dhe të marrin diçka më shumë. Po të shohësh deklaratat e presidentit Vučić, ai gjatë gjithë kohës sot këtë që ne mund të bëjmë një marrëveshje, po jo një marrëveshje të njëanshme, po një marrëveshje në të cilën jemi dhe ne, përfitojmë edhe ne. Me politikën e vitit 90, 2008 dhe më vonë, pra me politikën e presidentëve demokrat dhe të neokonzve të cilët kanë qenë tek Partia Republikane, Serbia nuk ka mundur të arrijë asgjë. Për arsye se doktrina e tyre dhe interesat e tyre kanë qenë aty që kanë bombarduar Serbinë dhe e kanë çuar deri tek shpallja e pavarësisë së Kosovës. Pra këta mendojnë tani se me presidentin Trump do mundën të arrijnë diçka, do të mundën të rinegociojnë dhe e kanë përqendruar gjithë atë fuqinë e lobimit dhe të investimit në politikën e jashtme tek presidenti Trump dhe tek grupi dhe tek ekipi i tij. Duhet parë diçka tjetër, nuk është e lehtë të bëhen ndryshime politike në Serbi. Çfarë do të thotë kjo? Politikanët pro-europian në Serbi janë të papëlqyer, janë pak përqind, tipa si Cedomir Jovanović dhe të ngjashmit e tij shkojnë 3%, 4%, nuk ka ndonjë rëndësi. Shteti rus ka ndikim shumë të madh në ingranazhet dhe në strukturat brenda shtetit të Serbisë dhe vazhdimisht e ka kërcënuar dhe presidentin Vučić me lëvizje ose me komplote brenda shtetit. Të mos harrojmë që ka një bazë ruse në Nish, e cila koordinon që nga operacionet e spionazhit deri tek propaganda mediatike në Serbi, pra prodhon narrativën dhe politikën në Serbi, dhe nuk është e lehtë, sepse nuk ka një krah pro-perëndimor ose europeist në kuptimin që duam ta shikojmë ne. Nëse Vučić rrëzohet nga pushteti, aty nuk dihet se kush vjen, sepse mund vi dikush më radikal se sa Vučić, se pjesa europeiste është shumë e dobët për të ardhur në pushtet në Serbi dhe prandaj dhe shtetet e tjera janë munduar të negociojnë me Vučić duke e parë si njeriu më moderator të interesave midis Rusisë dhe Perëndimit, dhe Vučić nga ana tij ka ditur ta luajë këtë rol dhe të bëhet i vlefshëm dhe i rëndësishëm në këtë marrëdhënie, duke mbajtur raporte edhe me Rusinë dhe me Kinën, po edhe me Perëndimin me Shtetet e Bashkuara. Dhe mendoj që është shumë e vështirë, sepse nuk ka terren, nuk ka tokë në Serbi për të ndryshuar pushteti politik. Në kuptimin e luftës, Serbia nuk i ka kapacitetet për zhvilluar një luftë në Ballkan.
Në kuptimin operacional dhe teknik dhe geografik, Serbia është e rrethuar me vende anëtare të NATO-s. Është e rrethuar me Kroacinë dhe me Bullgarinë, është edhe me cilat nuk ka ndonjë marrëdhënie miqësore ose nuk ka ndonjë aleancë politike për të bërë diçka së bashku, është edhe cilat kanë interes ose kanë rivalitet për ta dobësuar Serbinë. Në kuptimin tjetër, Serbia nuk është një Dhe Kosova fuqi. vetë që ka NATO-n brenda. Serbia nuk është një fuqi e cila ka kapacitetet ose mundet t'i rezistoj një iniciative për të nisur një luftë. Serbia është bashkuar gjithmonë në luftra botërore, ose është përdorur gjithmonë nga një fuqi e madhe europiane për të nisur një luftë, duke rrethuar me vendet NATO-s, perëndimi për Shtetet e Bashkuara dhe vendet europiane ja kanë pamundësuar edhe Rusisë për të nisur një luftë nëpërmjet serbëve. Dhe serbët vetë, nga lufta që nisën vitet 90, nuk është se kanë dalë të fituar. Pra ka qenë një dramë politike e merituar për serbët, që shkatruan Jugosllavinë dhe mbetën aty ku janë sot, duke u bërë armiq me gjithë popujt e Ballkanit, dhe duke qenë armiq me popujt e Ballkanit, serbët e kanë të pamundur për të marrë një rol leadershipi ose për të qenë një fuqi rajonale në Ballkan, për të shkuar aty ku deshën shkojnë me Ballkanin e hapur, sepse siç u pa dominon procesi i Berlinit, popujt dhe shtetet në Ballkan janë më të gatshëm për të pranuar atë patronazhimin, po them, të Gjermanisë dhe të procesit Berlinit, sesa për të njohur Serbinë, e cila nuk ka asnjë lloj prestigji politik për të bërë popujt e Ballkanit me vete dhe për të qenë shtet me një rol Për shkak të rajonal në Ballkan. konflikteve, sigurisht.